Për familjen Koroni, sot nuk ka fest. Për mua, për kalamajt, për vetë. Nuk duash fest për vetë. Vetë për kalamajt. Vetë për kalamajt, për mua mos më ndoj njeri. Për mua, sa tjetë jetë. Verëfëria i kushtëzon edhe në një ditë si ajo e Fitër Bajramit, ndërsa veç maksive materiale, Hekurani, baba i tre fëmijëve, kujton edhe dëmet e pësuara nga tërmeti. Si të qimë edhe beti juve, jena në gjeni shumë të keqe, unë më kam mundësi me punu, jam me ardhëm, edhe më fëmijë vejtë, grune kam së morë prapë, me i lartë. Unë janë pasi loj kushti. Jam me tre fëmijë vegjëls, nuk kam si t'ja dalë me fëmijët. Pesantarët e familjes në Vorë jetojnë në çadër dhe vetëm me 4.800 lekë të reja të ardhura nga ndihma ekonomika. Bosh, kam formasin këtu, jam edhe më kanë dimuar do lekë, më s'kam lekë. Vesëmundjeve dhe borgjeve, problemet e një pasnjëshme, ua kanë vështirësuar jetesën. Jeta nuk është treguar bujare për 5 pjestarët e familjes Koroni. Apeli tyre është për ndim. Të gjitha ta të cilët kanë mundësi, leta ndimojnë këtë familje, e cila është në kushtet teje të vështira ekonomika. I lutëm shumë që kushtë të vejtë dorë në zemër për këta fëmijë të pakën, se asë nuk kam në dhe shpitë për fëmijë të vejtë, lasë drejta si gjanska. Dështira ime që të bëjmë me shtëpi dhe të jemi lutëm me familjen timë.